Goebel, you are the rapporteur on the local elections in Albania. You know, Zoti Goebel, ju jeni raportuesi për zgjedhjet lokale në Shqipëri. Cili është konkluzioni kryesor për zgjedhjet që monitoruat në vendin tonë? These elections took place in a time of very hard political struggles between the main parties. Zgjedhjet u zhvilluan në një klimë betejë politike shumë të fortë midis dy partive të mëdha. Për këtë arsye zgjedhjet lokale u dominuan nga çështjet partizane dhe më të gjëra në nivelin kombëtar dhe jo në nivelin lokal. Kjo ishte për mua një problem. Zgjedhjet vendore duhet të përqendrohen në çështje lokale dhe jo në ato kombëtare. Ju e tha qartë edhe gjatë seancës plenare. A ishte ky një problem tjetër I rëndësishëm gjatë fushatës dhe zgjedhjeve? We acknowledge that the Albanian authorities made rules for fair and democratic elections. Ne vërejmë që autoritetet shqiptare krijuan kushte për zgjedhje të lira dhe demokratike, por u hasën probleme si rrjedhimi I tensioneve që ishin kaq të mëdha midis dy partive kryesore dhe si rrjedhimi I numërimit të gjatë. Kjo duhet ndryshuar. And this, in my opinion, must be changed, and we, as European Congress, Ne si Kongresi I Këshillit të Europës duam që të ndihmojmë qytetarët e Shqipërisë dhe autoritetet që të kenë një dialog platformë për të diskutuar mbi demokracinë. Në një fushatë secila forcë ka një këmbvështrim të ndryshëm dhe qëndrime të ndryshme, por gjatë fushatës zgjedhore kjo gjë duhet të marrë fund, duhet të jetë zgjedhur. And you mentioned, some parties. Përmend disa parti, opozita që donte të bllokonte zgjedhjet vendore që ato të shtyheshin dhe se Këshilli I Europës bëri mediacionin në këtë drejtim. Sa rëndësishme ishte kjo? How important it was that? I think you had a very special situation. Ne kemi vëritur një situatë veçantë, pasi nuk është normale që një kryetar bashkie të jetë lideri I Partisë Socialiste apo të jetë në krye të opozitës. Party or even the head of the opposition, and this was a special situation, and because Tirana is so. Pra është një rast I veçantë dhe gjithashtu sepse Tirana është shumë e rëndësishme për Shqipërinë, kjo influencoi të gjithë procesin. I want to repeat, in my opinion, the worst problem was long. Dua të theksoj se në opinionin tim problemi kryesor ishte numërimi I gjatë dhe pastaj kishte një rezultat shumë të ngushtë midis dy kandidatëve në Tiranë, kështu që kjo nuk I bëri gjërat të mund të ishin të thjeshta. What are exactly the recommendations? Cilat janë rekomandimet, çfarë duhet të zbatojnë autoritetet shqiptare? I think not only the Albanian authorities but also the parties and the whole society. Jo vetëm autoritetet shqiptare, por të gjitha forcat dhe shoqëria duhet të zhvillojnë debate ku të flasin për problemet, duke e shkëputur këtë nga procesi zgjedhor. And separate it from processes of election. Zgjedhjet duhet të zhvillohen sipas rregullave të përcaktuara mirë që ekzistojnë në vendin tuaj dhe jo të jenë në ndikimin e politikës. But by rules you have already in your country. And another recommendation how they Si mund të ndryshohet numërimi? Ju insistoni në këtë pikë? Voting procedure, for example, you mentioned that. Yes, the counting process must be shorter. And maybe you can delegate. Numërimi duhet të jetë më I shkurtër. Duhet I delegohen komisioneve lokale siç bëjmë ne në shumicën e shteteve europiane që t'i numërojnë votat atje, pasi merr shumë kohë kur numërohen në qendrën kryesore. Point where you put all the ballots. And this needs too long time, but duhet të krijohet mundësia e shpalljes së rezultatit të numërimit të votave në zonat e votimit në qendrat lokale. Different poll stations.